për celikun dhe aluminin ndaj Kanadas, Meksikës dhe Bashkimit Evropian. Me vendimin e tij, Trump i dha fund përjashtimit dëmujor të Bashkimit Evropian, që nga ana e vet po kërkonte intensivisht ditët e fundit një përjashtim të përhershëm. Analistët vlerësojnë se tashmë presidenti amerikan po përgatit dekorin e një lufte tregtare kundër disa prej partnerëve më të rëndësishëm ekonomik dhe politik të Shteteve të Bashkuara. Presidenti Trump e komentoi vendimin e tij me një mesazh lakonik në Twitter. Fair trade, tregti e ndershme, shkruajti Trump para ditën e të premtes. Ndërkaq, pasojat e paparashikueshme të kësaj mase të Washingtonit u shfaqën menjëherë në bursat e planetit. Bursat amerikane e mbyllën me humbje seancën e fundit të këtij muaji. Humbje të konsiderueshme shënuan edhe bursat europiane. Në Europë, më shumë u godit DAX-i gjerman me rënë 1.4%, teksa vendosja e tarifave doganore pritet të dëmtoj kryesisht industrinë gjermane të automjeteve. Është karakteristike se presidenti Trump kishte deklaruar muaj më parë që në Shtetet e Bashkuara nuk ka për të qarkulluar më asnjë Mercedes. Një ditë e keqe për tregtinë botërore, kështu e komenton presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker vendimin amerikan për doganën ndëshkuese për çelikun dhe aluminin ndaj Bashkimit Evropian. Shtetet e Bashkuara nuk i lënë Unionit zgjidhje tjetër, veç se të hapë një procedurë në Organizatën Botërore të Tregtisë, ishte reagimi i parë i zotit Juncker në Twitter. Më vonë në një deklaratë zyrtare, kreu i Komisionit Evropian nënvizoi se është absolutisht papranueshëm fakti që një vend imponon në mënyrë të njëanshme masa kur kjo ka të bëjë me tregtinë botërore. Mjaft i ashpër ishte dhe reagimi i presidentit francez Emmanuel Macron, që cilësoi si të gabuar dhe të palishme lëvizjen e Washingtonit. Gjatë një komunikimi telefonik me presidentin Trump, Macron i përsolli gatishmërinë e Bashkimit Evropian që të përgjigjet me një tjetër monedhë, ndërsa shtoi se nacionalizmi ekonomik do të thotë luftë. Agjencia prestigjioze e vlerësimit financiar Moody's komentoi se vendosja e tarifave doganore mund të japë shtysë për disa produkte vendase të metalurgjisë, por me gjas do dëmtojë ekonominë amerikane. Tarifat do të rritin kostën e importit për një sër konstruktorësh, me gjas do të shpihen në rritjen e çmimeve dhe mund të shkaktojnë masa kompensuese që do të godasin disa prej eksportuesve, vënë duke Agjencia e vlerësimit financiar. Tarifat doganore që imponoi administrata e presidentit Trump godasin objektivin e gabuar dhe autoritetet do duhet përgjigjen para Kongresit për dëmin që po shkaktohet bizneseve amerikane, ka thënë një figurë e lartë e Partisë Republikane. Sa i përket tregtisë së padrejtë të çelikut dhe aluminit, problemi nuk është Meksika, Kanadaja dhe Europa, problemi është Kina, theksoi kongresmeni Kevin Brady, që kryeson një komisionet më të rëndësishme në dhomën e përfaqësuesve. Të varfrit janë ata që rrezikojnë më shumë nga një luftë tregtare, paralajmëroi drejtoresha e përgjithshme e Fondit Monetar Ndërkombëtar Christine Lagarde pas njoftimit se Washingtoni vendosi tarifat doganore. Në analizën e fundit po tronditet tregtia botërore, nëse niveli i besimit ndërmjet faktorëve ekonomik ulet në mënyrë të ndjeshme, ata që do të vuajnë më shumë janë më të varfrit, thasoja Lagarde, duke sqaruar se më të varfrit janë ata që blejnë artikuj konsumi me çmimet më të ulta.